jemi këtu për të parë progresin e vazhdimin dhe një investimi madhor për gjithë zonën e Lumit Vlorës, dhe pikrisht loti i tretë i rrugës që fillon nga ura e Laskos dhe përfundon në Qeparo. Pra ky është pjesa e fundit e rrugës dhe siç po e shikojnë, progresi është i jashtëzakonshëm. Shtrati i rrugës pothuajse ka marrë formë kudo dhe besoj që brenda afateve të përcaktuara kjo rrugë do të jetë funksionale. Rruga e Lumit Vlorës tashmë është kthyer në një vepër do ta quaj legjendare për zonën, pasi dikur ishte legjend dhe tashmë po bëhet realitet. Të gjithë qytetarët e prekin, pjesa më e madhe e rrugës tashmë është funksionale dhe nga ana tjetër kjo do të sjellë një zhvillim të jashtëzakonshëm për të gjithë lumën e Vlorës, por për të gjithë qarkun e Vlorës, pasi është një rrugë që lidh qytetin e Vlorës me Bregdetin, me gjithë fshatrat e Lumit Vlorës dhe lidhet dhe me autostradën Fier Vlorë. Nga ana tjetër dhe me bypassin e Vlorës. Nga ana tjetër duhet të përfitoj nga rasti dhe të jap dhe lajmin tjetër që nga informacionet e fundit që kam marrë nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, në datën 23 do të paraqiten ofertat e lotit të fundit, pra rrugës Peshkpi Selenic, duke kompletuar komplet të gjithë rrugën e Lumit Vlorës, pra nga Selenica deri në Bregdet. Dhe kjo është një arritje e madhe, përkundër metodës së përçarjes dhe pengesave që u bën për vazhdimin e këtij projekti. Qytetarët Vlonjas, sidomos qytetarët e kësaj zone, po dha ata që janë me origjinë nga kjo zonë dhe banojnë në Vlorë, po e shikojnë për ditë ndryshimin që po sjell kjo rrugë. Dhe jam i bindur që do dinë të vlerësojnë Partinë Socialiste, qeverinë Rama, që bëri realitet një ëndër. Ëndra po bëhet realitet. Prandaj jam i bindur që qytetarët do të japin mbështetje masive, prandaj jam këtu dhe me deputetin Vullnetina, me kryetarin e bashkisë, me gjithë shokët të cilët kemi qenë pjesë e këtij procesi që nga fillimi dhe na bëhet qefi që puna po vazhdon, po ecën dhe qytetarët shumë shpejt do kenë mundësi ta shikojnë. Jo vetëm aq, po siç është bërë dhe ditur, kjo rrugë do të shfaqë edhe anën piktoreske të kësaj zone, që pak e din. Ja tashmë që flasin, malit janë mbuluar me borë, është një natyrë e mrekullueshme dhe të gjithë shqiptarët do mrekullohen me natyrën e bukur të Labëris, që shumë e kanë dëgjuar, por pak e kanë parë. Ndjem shumë mirë që jemi bashkë këtu me drejtuesin politik të qarkut për këtë vizitë që bëm deri këtu afër Kuçit, afër urës Laskos, dhe doja të falenderoja Partinë Socialiste, kryeministrin, drejtuesin e qarkut për besimin që më dhanë për rikandidimin tim për 4 vjeçarin tjetër. Kjo vepër që është ndërtuar këtu është vërtet ëndër e gjithë zonës së Labëris, edhe është një mirënjohje e madhe për kryeministin Rama, sepse është ai personi që vendosi dhe dha fjalën në brata që kjo rrugë do fillonte dhe do mbaronte, dhe mbajti fjalën e tij duke bërë realitet. Pra shikojmë me sy tanë që po i afrohemi Qeparojt, dhe pjesën e lotit 4 do thosha unë që edhe pse u bë gjithë ai diskutimi i madh me ndryrjen e qeverisë dhe të kryeministrit, unë them që loti 4 po bëhet para afatit, se mundi binte mbas 2 vjetësh, po ai po bëhet para afatit, dhe ashtu siç ta dhe drejtuesi politik i qarkut që presim tenderimin e 23 mars, unë jam besim plot edhe kjo do jetë, do të thosha, një çlirim i të gjithë zonës së Lumit Vlorës. Ne kemi pasur histori të madhe në luftë për patriotizëm, po do të thosha ky është çlirimi ekonomik i zonës. Këtu do të jam i bindur plotësisht që do ketë një zhvillim të turizmit, do ketë zhvillim të agroturizmit, i cili do të përmirësoj jetën e banorëve. Dhe do të thosha edhe një gjë tjetër, që nëse sot Shqipëria apo gjithë Ballkani ka probleme për largimin e njerëzve, kjo rrugë do t'i afrojë të rinjt e kësaj zone që kanë ikur për të emigruar, dhe me ato çfarë atje kanë mësuar dhe kanë përfituar, do vinë të investojnë në zonën tonë për ta bërë Shqipërinë të ardhmen e të gjithë shqiptarëve, të ardhmen tonë. Faleminderit.